Edhe dy familje janë bërë sot me shtëpi të reja fal shoqatës humanitare Phoenix dhe donatorëve të tjerë. Kësaj radhe janë familje Deta dhe Raka nga komuna e Kaçanikut, që janë gëzuar hyrjes në shtëpi të reja. Përfaqësues të shoqatës humanitare Phoenix thanë se mendimin e donatorëve kjo shoqat do vazhdoj të ndihmoj familjet nevojtare. Por ndryshe, kjo familje e ka përzgjedhë vetë Eliabi, edhe mendimin e Phoenixit me të gjithë të shku prej Gjalumit, Zotë Sadikin, Profin Ramadanin, Alin, kanë qenë që biles paku me ndimu moralisht, po edhe materialisht. Se i përket shtëpijës në Kaçanik, ati është një gru që i ka vdek buri para një vjeti, e ka vetëm një vajzë, po ati kemi shku me participim me 7500 euro. 7500 euro, do me thonë, kanë bo participim në pjesën tjetër e mbulon Phoenixi. Unë njëherë, duke ju falimderu të gjithë donatorve, do të thamë se jemi të knaqën mas shumë të nga qytetarët, ato që janë human shpirtëror. Për të strehuar familjet skamnore me shoqatën Phoenix, po bashkëpunon edhe komuna e Kaçanikut. Nën kryetari Remzi Elezi tha se buxheti i vogël që ka komuna e Kaçanikut ua pamundson sistemimin e familjeve, mirë po po mundohen që të participojnë në ndërtimin e shtëpive, ku kontribon Phoenixi. Kaçaniku, çdo aktivitet që e merë Phoenixi, shoqata humanitare, ka participu me ka 500 euro. Edhe kur nuk merë pjesë Phoenixi, do me thonë po bashkohën bashkëshatarët ose familjarët e farefisi për një familje të varfër, do më thonë komuna participon, do më thonë e kemi bënë si regull, ka 500 euro, kështu që në njërë simbolike, leta dynë qytetarët që i takati jonë, do më thonë i bugjetit komunal është i tillë që s'mund të kontribuim atë, por të paktën leta dynë që ne jemi në krah tyre, që ne të paktën mundomi në takatin tonë me ndihmu. Ne faktikisht një bashkëpunim prej fillimit i kemi pas të mirë me Phoenixin. Phoenixi jote bëni të madhe këtu në komunë të Kaçanikut edhe në rajon. O t'i ngjallë shpresat e atyre, do më thonë që nuk kanë mundësi të ndërtojnë shtëpi vetë. Krye familjarët të cilët nga sot nuk do t'a kenë problem më strehimin, u shprehen falendërues ndaj shoqatës Phoenix dhe donatorve, të cilët kontribuan që të bëhen me kolm mbi kokë. Gjendje të vështirë. Kushte të vështira. Ku keni jetu? Në fshatin Gjergjedel. A keni pas shtëpinë juaj apo? Jo, shtëpit huaj kena jetu. Sa antarë familjes jene? Gjasht antarë, na. Edhe a merë ndo një ndimë sociale apo ju ndimë? Po, ndimë sociale, mormi. Që shto shka punon ka pak? Shto falim njërës për shiqatës Phoenix, që na ka një mu për shpien, edhe Eliabit. Shumë falim njërës, zotë ishë për bleft, që na i kanë maru. Edhe gjithë atyne që na ka një mu, zotë ishë për bleft. Deri më tani, shoqata humanitare Phoenix në tërë teritorin e Republikës së Kosovës, ka ndërtuar 187 shtëpi.